Turqia është një nga partnerët strategjik të Shqipërisë jo vetëm në aspektin politik, por edhe në atë ekonomik, ku shkëmbimet tregtare dhe investimet janë në rritje. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, për vitin 2021 deri në shtator, stoku i investimeve turke ishte mbi 2 miliardë euro. Për stokun e investimeve Turqia vjen pas Zvicrës, Kanadas, Holandës dhe Italisë. Ndërkohë, sipas të dhënave po të Bankës së Shqipërisë, vetëm në 9 muaj të vitit të kaluar, Turqia ka investuar në Shqipëri 63 milionë euro. Po ku qëndron impakti i shtetit turk në ekonominë e Shqipërisë? Në fund të vitit 2020, në vend operonin 277 ndërmarrje me pronar turq dhe 80 ndërmarrje me bashkëpronar shqiptar. Pra në total ishin 357 ndërmarrje që i përkisnin Turqisë. Nga këto 25.9% në sektorin e industrisë përpunuese, 20.3% në industrinë nxjerrëse, më pas 19% në energji elektrike dhe ujë, 18% në transport dhe komunikacion, më pas renditet akomodimi dhe restorantet me 9.1%, ndjekur nga ndërtimi me 7.9% dhe në fund është tregtia me 5.1%. Për numrin e ndërmarrjeve të huaja dhe me bashkëpronar shqiptar që operojnë në Shqipëri, Turqia renditet e katërta pas Italisë, Greqisë dhe Kosovës.